Hani kos çdo ditë, 10 fakte që duhet të dini. Të apasionuarit pas kosit duhet ta dinë me patjetër këtë përfitim që do të merrni prej konsumit të tij. Kosi është një nga ushqimet më të konsumuara nga të gjitha brezat. Edhe pse në dukje i parëndësishëm, ai do të ofrojë vlera të larta ushqyese në mbrojtjen e organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Sipas Healthline, këto janë përfitimet kryesore që do të merrni nga konsumi i kosit. Kosi përmban raporte të larta të laktobacileve, bakterie që ndihmojnë në funksionin e tretjes, rritjen e sistemit imunitar dhe përthithjen gjithashtu të elementëve ushqyes. Kosi është një nga përzgjedhjet më të mira ushqyese që mund të shtoni në dietën tuaj të përgjithshme. Shtimi i tij në dietën tuaj do të japë përfitime më të mira për personat që kanë intolerancë ndaj laktozës, personat që kanë nivele të ulëta të proteinës. Kosi do të ofrojë vitaminën D, vitaminën B12 dhe këshillohet të konsumohet edhe nga ata persona që kanë probleme me tretjen.